Për shëndetje, shtohet pytja se cila mund të jetë lutja mëj mirë si për gjdo ditë në momentet kur neve në abijin ndërmenë diçka dhe kemi dëshirë të në realizohet. Të ndërruar miqë, salavati, Allahume, Saljala, Muhammed, ve Ali, Muhammed, pra selami për mbi Muhammedin dhe familjen e Muhammedit, është një lutje universale, e përgjithshme, sepse me këtë lutje, këtë lutje Zotin na mëson në Kur'an dhe thot inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Që do thonë vërtet Allahu dhe engjujt Thirin selame, dërgojnë selame, alen në për mbi të dërguarin, Muhammed, Ja ju alledhina me ju të cilët keni besuar, thirëni salavate, selame për gjithmon për profetin Muhammed dhe familjen e ti. Pra ndaj, zhdoherë kur kemi shqetsime, kur kemi e, probleme shpirtërore, apo kur kemi nevoja, dëshira, muradet të naplëcohet, Gjithmon duhet të themi Allahume, Salala, Muhammed dhe Ali Muhammed, që do me thanë pacja, selami qotë për mi Muhammedin dhe familin e Muhammedin. Ju të cilët faleni namaz, mosu ngritni nga sejadja, pa e lezuar nje qenë herë në ditë salavatin. Allahume salli ala Muhammed, vali Muhammed, gjeri sa t'ju plotsohet, të realizohet ajo dëshirë. Por edhe ju që nuk falë një namaz, nuk është problem, duke shkuar për në punë, mërë një të spitët. Mos t'i shetë dikur se të nanë do shta fitlojnë në para e ndryshme, por së paku mundohuni një që një qinë herë fiksë t'i dërgoni selam profetit Muhammed, salallahu alai vali, në mënyrë që aji pastaj të bëjnë dërmjetësim tek zoti, o zot, robi jotë për kërkon diçka prej teje dhe shumë për po më dërgon selam. Të lutëm, plotësoja dëshirën ati. Urime, ju garantoj, dëshirat e ju aja do t'ju plotësohen, ama mësë haronja, zhdo më nxes nga një herë, اللهم صل على محمد وعلى محمد